Jam Po sa vjeç je ti, më dha? Sa po thu? Ku di që unë e shkreti? Trego, nejse, unë tash kom bo 40, po nuk Po ku pas ke lind ti, 17 vjeçe? 17 e kom lindë vajzë. Sa e re, më dha. Po. Edhe mas nena qështu. Jam e përkushtume në familje, jam tip shumë familjar, tripa, po i kam edhe ato senet e mia. Gocën e këtë fejume. Po, që ashtu si gati si të fejume, më i me thonë. Super. Po ima gocat pak të një ketë në martohen dhe ikën të burri. Po, qa me bo, se si li jetën e vetë. Na i kena sjell këtë jetë dhe i kena për detyrë për mi rritë dhe mi jep edukatë dhe mi jau bo tonat, tona ja të e vazhdojnë jetën e vetë. Si ka mundësi na kanë dalë kaq tabela mër fjolla, rob të shtëpisë. Sa i kanë dalë bjen herë- më në kjo tabela s'të Kanë dalë një herë në TikTok kaq tabela, rob, 10 tabela për 3 herë E apo çka, e çka, pra, dikush ma pas ka inati mua, sha? Po jo mos e di, po nxorre ti alkool e qa nuk nxorre. Po, futja, Allah, alkohol, që jam Ka dal tabel, më pse rren, jam ku e ke record restriction, si s'ka dal, debil. Po fjolla, E, po ku ti bën ku e qëto shef sene, vete mbrapa 10 vjetëve? Una, Po. mbrapa 10 vjetëve, a din qa thëm, inshallah des e re. Pse? Pse s'kam qef me jetu shumë? Edhe sa vite do me jetur? Edhe një 10 vjetë, ma shumë jo. Qa të thënë, më dha? Po. Nuk e do me jetën, a? Dej sa të mritet edhe që ke e vogla 20 vjetë tamam. Mrapa, të marrezët. Mbrapa, Po ka- du me shku me vdek zemër, edhe qa po më vi me jetu mo, Allah, hile, hiq mo, ik. Valla, është ngam qa po them. Qa thënë këta ka vdek Mos Della, a ka vdek sakta? Kush? Mos Della. E është vrarë Mosi, 22.30 që ka vrarë. Kush e ka vra? Se dirë. Apo talleni është e vërtetë, e çuna. Është vrarë Mosi. Hej, e qëtu në TikTok na qisin krejt neve tash na për TikTok, a? Si huta unë e ti. Fjolla, A, qa do thoja unë, po atëherë që pa të hy live i herë, që fillove të fola, ç'ne, për qa u ishte mua? Nga njeri, u jo birë se nuk kesh mirë, a kuptoni si ka ma herët. Që keni pyetje diçka që ke, i hi na luca o doja, s'di qa ke puna. Edhe qa jo, u ndodhi mu edhe u bona keq. Edhe që kjo ndodhi, edhe hi na live atëherë. Se kështu kur gjë tjetër. Edhe kesh në spital o burr, 2 muaj as di se pun. 2 muaj në spital. Po, që marrë. Ama, inshallah nuk e shoh kur kërkon qatë gjendje të të marrë. Po për TikTokun, qa menon o fjolla, si duket TikToku? TikTokin më pëlqen kështu, qysh shfaqen njerëzit dhe çka bojnë edhe tripa. Po më pëlqen qështu kjo e juvja, qysh e bëni ju, a bëdin crazy, trend shumë, nice, apo kupton ju qysh e bëni. Ka pëlqyer gjithë, po unë s'jam kon tip kështu edhe nuk kum pas koha, po kupton më marr me këtë TikTokin. Ape, Leono, çuna. Bëni pak like, po na kanë dalë tabelat më fjolla, E, s'na kanë tu, dalë. ngam, e ty du të m'ja nisa, di që duhet? Du të m'ja, e pse me do t'i fol flesh të gjithë shka o doj edhe s'kan dalë tabelat, shka puna? Doli nga alkooli, pra na prish emisionin, mbyllëm 3 herë live-in, o shok. Po, alkooli s'o kur gjë, kur shon dikush o burr. Te për shembull, ke fol gjithë shka me do femna, shka s'ke bohe. Ja, më kam. Se jo, mos s'kam thënë gjë, se gjuha nuk e kuptojnë ata. Po të folësh anglisht, po? E të ka prish punë kjo, po do me thonë. Jo, më asë lloj pune s'më ka prish. Jo, më s'ka prish punë, po do ishte live-i më shumë çfarë e mbyllëm live-in, unë fik. Tani prap tabela, a ku se di pse? Baj, Po, baj. sa e? Shnosh, shnosh, më mua. Shnosh, shnosh. Fjolla, po sa vjeç e ke mësu makinën? Kur i kom pas 13 vjet, i kom gra makinës. Ma ta pi dhe unë cigare, se veç Fjolla do pi cigare, që si gangsterre. Po na i mbyllën live-in në Fjolla, na i mbyllën, s'kena ça me bërë. Ta pi dhe unë cigare si gangsterre. Kom gra makinës edhe nuk ka femën që i gra ma mirë se unë makinës. A nga e fort, a nga e forta? I graj si mashkall. Uh, Sev men, qka është kjo se, qa është kjo ka tripa? Qa Fjolla? O Bob, nuk i di unë e këta farë TikToka. Erdhi, ej, o Noiz, më duket se erdhi Noiz, jo Noiz, komento pak, më vlla, të na rritësh dhe pak audiencë. Ku është Noizi? Noizi më duket erdhi. O Noiz, o Rigels, komento pak, o Rigels. O legenda e shqiptarisë. O Rigels, komento pak. Na çmene o plak ti, thot, tu më përmend për herë, thot Noizi, na çmene o plak. Grande Noizi, baba. O Noizi, zemër zemra se tu të përmend për mirë jena, s'jena tu të përmend për keq. I ka, o Noizi, ka zesha këtina, qysh jena i dhone të. Këtu më është Noizi me adresë false. Qysh? Noizin e ke taku një herë kështu personalisht. Unë e kom taku Noizin, a pse kush kari në Noizi o Bob? Jo, jo, them kështu. Për mua. Jo, jo, thash, a e ke taku një herë si shok? Jo për gjë. Unë e kom taku e. O kuzen, Jo, a e din, a e din se mas pari me kënë je tu fol këtu në live. Jo, jo, unë nuk ta thash, Nuk je për të zotin. dit alo. Okej, okej, po unë nuk ta thash për me për keq, unë thash, a je taku një herë live, a ke nejt, pa të keq. Jo për gjasme me tul ty, se s'jam budall me tul ty. Shpirt, e din Noizi. Qa Fjolla është direkt për luftë kjo çuna. Unë s'jam fans, unë s'jam kon kurrë fanse e Noizit. Po mi më qa fanse ti, nuk je mosh me qenë fanse. Unë s'jam kon kurrë fanse edhe pa u kon këngëtare, ty në herë, unë kom, jam rrit edhe jam lind uh, Prishtinalike, jam bash, Prishtinalike, pri, e Prishtinës bash, edhe tjetra jam lind me, jam rrit me një familje shumë grande. Baba jem ka qenë ndër më i madhi, më i pasuni në Kosovë. Jo në Kosovë, po muj me thonë edhe në këse. Jam rrit me një familje shumë të madhe, grande. Edhe nuk është që mu më ka bo muzika, vedem Fjolla, këngëtarja, tripa. Po familjen e kam edhe e kom pas, mu në.